Shkodra është qyteti i dytë që ka filluar vaksinimin. Ashtu si Tirana, të parët u vaksinuan mjekët dhe infermierët e spitalit rajonal, proces që po kryhet në pallatin e sportit. Nuk mungoi në këtë ceremoni kryeministri Rama, i cili shoqërohej nga ministra e shëndetësisë Anastër Liu. Fillimisht kanë mbërritur 150 doza, ndërkohë që spitali ka gjithsej 1000 mjekë e infermier. ABC mësoi se për 2 javë ky proces do të vijojë rregullisht. I pari që bëri vaksinën ishte drejtori i spitalit Ardian Dajti dhe më pas mjekët. Jam mirë dhe do të thash që gjithkusht ka mundësinë të vaksinohet, sepse nuk është vetëm akt individual, por që është përgjegjësi civile. Vaksina është vetëm një zgjidhje. Duhet edhe më ujt sa të mundën. Paralelisht në Shkodër, ka nisur vaksinimi edhe i të moshuarve të azilit. Janë rreth 60 persona që po i nënshtrohen vaksinimit në ambientet ku ata qëndrojnë. Të njëjtën është parashikuar të nisë vaksinimi në qytetin e Vlorës. Pritet të mbërrin rreth 1500 doza, ndërsa do të jetë personeli mjekësor i pari që do të vaksinohet. Enedi Anela, i shef e vaksinimit pranë ISHP, thotë se ka nisur trajnimi personelit të mjekëve dhe infermierëve nga qendra shëndetësore në Vlorë. Në momentin që vijnë personat aty, ju do të keni kujdes që do të siguroni që të keni pak a shumë çdo tavolinë të 46 persona në mënyrë që të bëj vaksinimin e 6 personave. Pritet të jenë rreth 7450 mjekë dhe infermierë që do të vaksinohen të parët në Vlorë.